Mirëmbrëma, Pelegu. Pra, si që thamë, një ngjarje e kopshme ka ndodhur në Maqedoninë e Veriut, me dy viktime dhe dy të lënduar. Aktualisht, a dihet si është gjendja shëndetësore të plagosurve? Në fakt, kolegë kanë qenë pa me të rëndë ato që gazetarët dhe mediat në Tetov kanë parë sot, derisa po silleshin nën epi ku foma në spitalin e Tetovës për të bërë obduksion. Kreta jo që ka dhjetë dhe rinë të moment, dhe është në orën 14 të ditës së sotme, një grua ka raportuar mjekun e fshatit Slatin, dhe i ka thënë se vajza e saj së bashku me mbesën janë të shtrira në katin e partë të shtëpis ku ata kanë qëndruar. Në fakt, së pasi që mjekun ka mbrit në vendin e ngjarjes, bëhet fjalë për mjekun e fshatit, ai ka parë se gjendja është e rëndë dhe ka paraqitur policinë e Tetovës me të shkuar sektori për punë të brendshme në Tetovë dhe ekipi ndihmës së shpejtë të Spitalit Klinik të Tetovës, i cili ka konstatuar vdekjen e 36 vjeçares dhe vajzës së saj vetëm 4 vjeç. Ndërkaq në katin më sipër janë gjetur djali 9 vjeçar dhe babai i tij, i cili nuk ka qenë kompatibil me policinë. Në fakt, kolegat nuk janë të lënduar në aspekte fizike apo shëndetësore, por nuk kanë qenë kontakt me policinë gjatë kësaj periudhe dhe nuk kanë folur asgjë, as në shtëpi, por as në spital. Policia ka shoqëruar deri në spital tani më të dyshuarin, i cili pasi që ka kryer të gjitha kontrollet në Spitalin Klinik të Tetovës është shoqëruar në komisariat ku përmbahet për momentin për të marrë të gjitha informacionet se si mund të ketë ardhur deri tek ngjarja. Në informatat jo zyrtare të cilët i kishim ne gjatë të ditës së sotme, për shkak se jemi munduar që të marrim informata edhe brenda për brenda policisë, por edhe brenda për brenda prokurorisë, ishte një farë lloj gutie apo dyshimi se si mund të ketë ndodhur ngjarja. Ajo që dihet deri më tani nga informatat të cilët kemi mbledhur edhe nga bashkëshortarët është se e ëma e tani më të ndjerës, 36 vjeçares, ka komunikuar në telefon me bijën e saj dhe pas disa momenteve ajo mund ta qenë e pakapshme për të. Kjo ka shkuar deri në shtëpinë të bijës dhe me njëherë ka gjetur ato në atë formë dhe ka lajmëruar mjekun e fshatit. Nuk dihet deri në këto momente se cilët mund të ketë qenë shkaqet. Ajo që kemi mësuar është se këto kanë jetuar në krizë të rëndë ekonomike, por sipas të gjitha informacioneve, po flas jo zyrtarisht, thuhet se as e ëma, tani më e ndjera, 36 vjeçaria, por as bashkëshorti i saj nuk kanë qenë në gjendje të mirë edhe psikologjike. Dhe gjatë gjithë periudhës kanë mbledhur të hoa duke mbledhur dhe shitur këpurdha. Informatat të cilët mund të jenë, të cilët na vinë neve në fakt janë se mund të ketë edhe një helmim i cili duhet në fakt të konfirmohet nga obduksioni dhe organet kompetente, por të dyja kufomat është informat tani më edhe e konfirmuar nga burimet brenda policisë, por edhe brenda prokurorisë, të dyja kufomat kanë pasur shenja në trup, që deri në këto momente nuk dihet nëse kanë qenë shenja dhune apo shenja infeksioni, të cilët mund të jenë marrë nga helmimi, sepse derisa kemi marrë informacione se ata gjatë gjithë kësaj periudhe kanë punuar me këpurdha, mund të ketë ardhur edhe deri në një helmim. Këto informata ja për herë të parë për klan Kosovën, pasi që deri në këtë moment mediat në Maqedoni nuk kanë raportuar për këto informata. Nuk është ende zyrtare si janë të vrarë, apo nëna me të bijen. Jo, nuk Pra është. dyshimi është se edhe mund të kanë vdekur nga helmimi. Dyshimet janë tani për momentin në dy pista. Mund të jenë të vrarë si pasojë e dhunës familjare që dyshohet se mund të ketë shkaktuar, do të thëmë, vdekjen e vajzës së dhe të ëmës së saj, por një pistë tjetër është se mund të jenë shenjat në trup që kanë pasur ato nga helmimi që kanë marrë nga ushqimet, kryesisht nga këpurdhat, pasi që dyshohet se periudhën e fundit ata janë marrë ekskluzivisht vetëm me mbledhjen dhe shitjen e këpurdhave. Ndërkohë, a dihet a është gjetur ndonjë armë në vendin e ngjarjes, qoftë armë e ftohtë apo armë e zjarri? Nuk ka armë të ftohtë të përdorura, nuk ka armë zjarri, nuk ka lëndime të tipit me armë zjarri. Për shembull, nuk ka gjakosje, nuk ka të si lloj lëndimesh. Ka vetëm shenja në përfytyrë dhe trup, të cilët
të thash në dy raste mund të vdin, ose si pasojë dhunës, ose si pasojë infeksionit nga helmimi. Deri sa kur po flasim pra për burrin dhe djalin, në fillim pra duke i referuar gjithmonë mediave në Maqedoninë u tha se janë të plagosur të lënduar, pra në fakt nuk janë të lënduar ata. Nuk janë, ata nuk janë të lënduar. Buri nuk ka qenë komunikativ me policinë, ai në fakt është sjellur në spitalin klinik të Tetovës, në Klan Maqedoni kemi pamjet duke e sjellat në spitalin klinik të Tetovës, ndërkaq pasi që i ka bërë të gjitha ekzaminimet, është takuar sipas informatave tona edhe me psikolog brenda spitalit klinik të Tetovës, i janë bërë të gjitha ekzaminimet nëse ka qenë në substanca narkotika apo nëse ka pirë ndonjë medikament dhe më pas është shoqëruar në komisariat. Pra nuk janë të lënduar. Ata vetëm kanë qenë të traumatizuar dhe nuk kanë qenë komunikativ me policinë. Djali 9-vjeçar është sjellur i pari në spitalin klinik të Tetovës dhe më pas i është dorëzuar qendrës për punë sociale në Tetovë. Ne vërtet falenderojmë shumë për këtë inkuadrim të drejtë për drejtë dhe për këto informacione që keni sjellë sonte ekskluzivisht për Klan Kosovën. Faleminderit për ju. Natën e mirë. Dërkohë një ngjarje